Ekstra lirë në Interex, sujuk shtëpia kilogrami 3,19 cent, hopla kuzhina ose përmbëlsira 1,29 cent, miell 25 kg 7,69 cent, vaj beta 1,09 cent, brusketa mareti 39 cent, Nescafe 3-in-1 13 cent, lëng frutomania 1,85 cent, Garnier Color Sensation 2,09 cent, detergjenti lëngë 2 litra 1,99 cent, letër tualeti 8+2 1,49 cent, tigan graniti 4,99 cent, shkallore 1,15 10 cent, karike 4,99 cent, tavolin paluese për piknik 18,99 cent, majic për mashkuj 99 cent. Interax, ekstra lir.